Mirë, tani do të flasim me Taulant Seferin, gulashtuesin a Biznet Superiore. Seferi, një titull që e keni shijuar shumë. E prisnit këtë sezon kaq pozitiv për Tiranën dhe për ju personalisht? Them drejtën, ditën e parë kur kam ikë pregaditjen po Gradec, kur e kam pa ekipën, padyshim se kam besu. Edhe din edhe se kur kam marrë këtu, kam thonë, kam marrë më bo kampion me Tiranën. Edhe falënderimi i takon Zotit, na mundsoi më bo kampion dhe jam shumë i lumtur. Çesi suksesit, pika e parë ardhja e trajnerit Sheu edhe pastaj grupi. Se na ka marrë gjithë dhe grup, staff i drejtues dhe na kanë si familje, familje e madhe edhe besoj që kjo është çesi suksesit. Sezonin e parë ka pasur shumë kritika për ty, edhe vetë pranon se s'ke qenë në formë, por këtë vit ke pasur sezon vërtet shkëlqyer. Si arrite të rikthesh në nivelet më të larta? Ti je edhe pjesë e ekipit kombëtar. Shumë e vërtetë se në fillim po s'kisha luajt 6 muaj para se më në Tiranë dhe kisha pak vështirësi se nuk kisha shumë i adaptuar me lojën edhe po pastaj kam punuar fort për këtë sezonin edhe Zoti më shpërbleu.